Ja ku jemi rikthyer në studio, do të flasim për art dhe art bashkohor. Me ne janë bashkuar dhe u themi mirëmëngjes Nikolin Bujari dhe Adela Demetjes. Mirëmëngjes dhe mirëserdhët. Faleminderit që pranuan ftesën. Janë ai artist bashkohor edhe ajo për këtë radhë, ajo vjen në rolin e kuratores në ekspozitën që do të çelet nga artisti Bujari me një maqedonase, një artiste bashkohore maqedonase Nada Përlja. Tani se ka edhe një temë mjaft interesante ekspozita juaj. Si mundet arti bashkohor bashkëngjitet me të shkuarën komuniste ose socialiste të një vendi? Është 5 maj sot. Pikërisht. Dita e dëshmorëve. Në fakt ajo që ka trajtoi on ka lidhje mbi monumentet ose më saktë me anë monumentet dhe lapidarët, të cilët në tërsi janë në një gjendje mos themi të mjerueshme, po të diskutueshme. Edhe pse është bërë, mund të jetë bërë një ndërhyrje fundit për një farë forme për largimin e uzurpimit të tërësishëm përsëri, janë në gjendje mjaft të diskutueshme. Tani çfarë bëhet me ta? Dhe unë kam marrë në fakt një lapidar i cili ndodhet tek rruga 5 Maj, thjesht rastësisht ishte përzgjedhja pasi edhe aty banoj. Po në fakt ai lapidar ka simbolikën e mund ta ndihmoj regjia me pamjen e simbolikën e 5 majit, që është edhe sot në fakt dita e dëshmorëve, ku një vend normal duhet të festohet në mënyrë dinjitoze. Edhe pse është tjetër diskutim, a është kjo dita, a është gjithë përfshirëse, për sa kohë kemi dhe i nderojmë të ruajmë pa përfshirje të gjithë ata të cilët kontribuan. Dhe kam vendosur që të bëj një dublim të këtij monumenti dhe thjesht në formë, jo në materie, pra do të jetë një instalacion me të njëjtat përmasa, por të cilën e kam zhvilluar një formë tjetër. Në çfarë materiali vjen? Ajo është tip instalacion tip skulpturë, nëse mund të themi, po është me materiale të lehta, domethënë dhe vendoset në galeri. Vendoset në një hapësirë tjetër, pra për të evidentuar më tepër problematikën e kësaj situate, të cilën e përfaqëson ky lapidar që e kam zgjedhur si simbol. Një hapësirë tjetër ku është menduar? Kjo do vendoset tek ekspozita, tek qendra Tirana Art Lab, ka një hapësirë aty përpara. Dhe pothuajse hapësira është e njëjtë, domethënë me ngarkesa vizuale, ashtu siç janë gjitha rrugët dhe sheshet e Tiranës. Po, ajo do të qëndrojë rreth asaj tjetër hapur ekspozita, pra një muaj. Deri në 4 qershor. Ekspozita është hapur deri në datë 4 qershor. Kanë interes ndërkombëtarët apo jemi ne pak nostalgjik? Tani unë besoj që interesi është i dy anëshëm, mund të flas këtu edhe për projektin Herojnë që duam, i cili është një nismë ose le të themi një bashkëpunim internacional, ku neve si Tirana Art Lab bëhemi partner bashkë me institucionet të tjera të rëndësishme të rajonit, duke filluar nga Muzeu i Artit Jugoslav në Beograd, ose Muzeu i Artit në Maribor në Sloveni. Pra janë disa partner të cilët janë mbledhur bashkë në mënyrë të atil që të rishikojnë këtë trashëgimi, le të themi, të artit socialist, sepse është një periudhë e gjatë kohore në të cilën është prodhuar shumë, le të themi, dhe arti ka pasur një rëndësi të veçantë. Dhe neve si studiues, si artista, po dhe historian arti, na intereson sepse këto objekte nuk janë thjesht vetëm objekte të cilat neve i shikojmë nëpër muze dhe kanë një interes vizual, por janë edhe mbartës të identitetit, po si, të politikave. Si vjen kjo ndërthurja, se po të kërkoje me emrin e Nada Përljes në internet, të dilni në punë deri edhe në Berlin, në Kunststrasse, po ideja është si vjen, si ndërthuret me Bujarin? Po, tani neve kemi Tirana Art Lab bën një seri eventesh që quhet Double Feature, ku ne kemi qenë edhe herë të tjera këtu në studio, kemi pas edhe artistë të tjerë dhe ideja jonë është gjithmonë ndërthurja e dy pozicioneve artistike, të cilat kanë gjashmëri, por janë edhe të ndryshme. Kjo na mundson të ndërlidhim bashkë artist shqiptar për shembull dhe artist nga rajoni. Nada Përlja, si që edhe ju e thatë, është një artiste goxha e famshme, le të themi. Ajo ka jetuar në Londër, në Angli, por dhe në Maqedoni, ku ka studiuar dhe punuar, dhe ka marrë pjesë në shumë ekspozita dhe projekte të rëndësishme. Ky projekt që ajo sjell
le të themi ka një lidhje me me socializmin, por jo me artin socialist, por me idenë e socializmit. Pjesë nga kjo video që ajo e ka ribërë në Londër në bashkëpunim me artistë të tjerë, është një pjesë e marrë nga një nga filmat më të rëndësishëm të realizuar në ish Jugosllavi. Dhe ky film është nderuar me shumë çmime dhe do të thënë kinemaja e trajtuar në ish Jugosllavi ka arritur rezultate shumë të larta në periudhën e Titos, le të themi, sepse ka pasur një hapësirë të mundshme për investim, investim, por edhe për filozofim, le të themi. Kështu që arti ka qenë më i shkëputur nga politika. Ishte më liberalizuar. Duke pasur këtë liberalizim, janë arritur të krijohen punë të cilat ngren pyetje mbi temën e socializmit dhe komunizmit në përgjithësi. Pra, nga njëra anë neve kemi punën e Nada Përljes, e cila trajton socializmin si koncept, e ritrajton atë, sepse le të themi që nga vitet 90 është krijuar një lloj mos interesimi ose harrese, plurosi ose le të themi konjotacion negativ me gjithçka që socializmi ose komunizmi kishte. Në fakt, le të themi çdo sistem ka të mirat dhe të këqijat e veta. Pra le të themi puna e Nadias shërben si një background për trajtimin e socializmit dhe komunizmit ndoshta nga konceptet filozofike, ndërkohë që puna e Nikolin Bujarit trajton diçka më specifike për terrenin ton, aq më tepër për me që jemi me 5 maj, ekspozita hapet nesër me datë 6 maj në orën 7 dhe do të qëndrojë hapur për një muaj. Ke frikë se provokon me veprën tënde se vjen nga një qytet siç është Shkodra që ishte më i goditurin nga komunizmi? Në fakt kjo është interesante. Dhe problematikat që po trajtojnë nuk mire më tepër me historinë ose me procesin e këtyre monumenteve, po në fakt mire më tepër me trajtimin që i bëhet. Për shembull, në qovë se mund të flasim, kemi edhe skulpturën e pesërojve në Shkodër, që ishte në qëndër qytetit, dhe për një kohë caktuar u largua në një vënd tjetër, tani përsëri e kanë lëvizur dhe një farë format e kanë rehabilituar një zonë periferike qytetit, pra që në fund fundit është një diskutim që duhet ta bajnë ata që janë përgjegjës dhe kanë mundësi dhe vendimarrje. Pra, kjo është e gjitha. Rehabilitohet dot një zonë duke vendosur dhe një skulpturë apo rehabilitohet skulptura dhe sjell? Në fakt un jam ndoshta është një mendim pak un jam i mendimit që ajo skulpturë ose ajo vepër që vlen ka një histori dhe me të vërtetë i qëndron kohës, duhet që të promovohet në vlerat e saj, të jetë estetikisht paktën edhe vizualisht e pastër, të regojnë diçka, dhe në fund fundit, objektet tjera që janë me qindra, kemi frikë nga objektet tjera që janë me qindra, ndoshta duhet dhe dëmontohen. Kemi frikë nga debatet që mund gjallë një vepër, qofshin këto pozitive apo negative? Dhe që është e mirë që të mbyllë debatet. Dhe i shmangemi këti debati duke lëvizur, në fakt, duke heqë... Unë jam i mendimit se do mante të kjo pjesa kalojmë në histori, dhe donë zdonë historia shkruar 50 vitet e komunizmit. Dhe unë mendoj normal që ka hapsirë të pafundme diskutimi për të trajtuar vlerat, herojt, sepse në luftën qëtërimtaren, që ose mund të themi, pra dita e dëshmarve sot, kanë marrë pjesë partizan, po kanë marrë pjesë dhe ballist, dhe formacionet të tjera të cilat ndoshta mund t'jenë dhe pa përfaqësuar në këto monumente ose... Kemi një tendencë ne për të fshirë gjithë shka nga komunizme? Ndoshta sa më shumë të arruaj ma shumë të përfitohet? Nuk mendoj që është kjo, ne edhe si Tirana Art Lab, edhe si Studios Arti, kemi vënë rejtë që trajtimin ndaj të shkuarës ka marrë disa forma, për disa me trajt nostalgjike, për disa me trajt refuzuese, për disa me trajt idealizimi, pra qasjet janë të ndryshme dhe në atakon neve si për shumë ne në fushën tonë, të pakën në fushën e artit, mendoj që është bërë shumë për të folur, për të trajtuar, për të shkruar, për të kërkuar, mbi këtë të shkuar. Pra arti në një farë mënyrë dhe arti bashkëkohor ka treguar një lloj interesi ndaj kësaj të shkuare, sepse le të themi, ka qenë interesi i vazhdueshëm apo ka ardhur një moment që i është rikthyer interesi? Mendoj që ka, si më thon, val të ndryshme, sepse ndodhin edhe ngjarje të tjera politike ose sociale që lidhen le të themi me këtë të shkuar. Me që jemi tek e shkuara, un dua të provokoj pak ty për
personalisht, sepse ti merresh me të shkuarën edhe në rang ballkanik dhe këtu jemi në të famshmin bunker të Titos në Bosnjë. Po. Ky është një nga bunkerët më gjigant në rajon, le të themi, dhe është ndodhet në Konjic të Bosnjë-Hercegovinës dhe është kthyer në një muze. Le të themi një muze hibrid sepse brenda është ndërtesa siç ka qenë dhe përveç kësaj në 6 vitet e fundit organizohet atje një bienale e artit që çdo 2 vjet sjell së bashku dy kurator nga vende të ndryshme dhe vjet ka qenë Shqipëria me Austrinë dhe un kam qenë kuratore e përzgjedhur nga Shqipëria. Ky objekt është shumë interesant, ndodhet në një lugin me male shumë të bukura dhe kur futesh atje, domethënë kontrasti midis natyrës dhe asaj që ka ndërtuar njeriu bëhet shumë i madh. Kjo është një mënyrë për shembull se si këto objekte të shkuarës mund të riaktivizohen, të rigjallërohen dhe të sillen publikut, le të themi, me atë originaliteti që ka pasur, por duke i vënë përsipër edhe një rilexim që në këtë rast ja bëjnë artistët bashkohor, kuratorët internacional, sepse në këtë objekt tashmë është një nga koleksionet më të rëndësishme të artit në rajon. Pra ka rreth 100 vepra të artit nga artistët më në zë. Edhe ne nuk mbetemi më pas me tila objekte i shfrytëzuar. Bunk artin, mund ta kishim shfrytëzuar në performancë? Unë mendoj që Bunk Arti ka marrë shtysë nga ky bunker i Titos në Konjic, sepse ky bunker i Titos për shembull është hapur shumë më përpara. Ndërkohë që bunkeri i Konjicës ka marrë shembull nga bunkeret në ish Gjermaninë lindore, le të themi. Pra këto janë disa praktika që janë bërë në përgjithësi dhe në vende të tjera. Që funksionojnë diku? Që funksionojnë. Pra është mirë që trashëgimia kulturore të riaktivizohet her pas here. Por ama, mendoj që një punë e madhe i takon historianëve të artit, historianëve, filozofëve, pra njerëzit të cilët janë të specializuar. Kush duhet i menaxhoj? Kjo është se këtu kam përshtypjen që i menaxhoj njerëz të gabuar. Atë përshtypje kam edhe unë që i menaxhoj njerëz të gabuar dhe e para punës duhet një punë kërkimore shumë e gjatë, sepse nuk është kaq e lehtë të hapësh një ndërtesë kaq të madhe ose kaq të rëndësishme siç është bunkeri. Se mund të shuash e kjenë momentale ish vila e më vërë, o, gjëse, cila u hapë, për një javë, dy javë, dhe nuk di më së morën vesh, asu shkruaj një tekst, asu bë një kërkim, cilat janë ato objekte, kush mund të futet, kush nuk mund të futet. Pra, ngelet dëshira, ndoshta, por kalon me një interes shumë si përfaqësor. Dhe, se di, ka dhe... Se mund tjenë, mund të kthejnë objekte shumë tërhejtëse për turiste huaj, dhe mund të ndalë fitim nga to. Në fakt, pak a shumë, si shumë punë që bëhen këtu, unë kam është mendimi personal që nuk kanë një vazhdimësi ose projektet janë të kufizuara, sepse kemi dhe rastin në Gjirokastër, kur u hapën tunelet, diçka të tillë, po mbetet. Kam idenë se më tepër bëhen për show ose për përfitime momentale. Nuk ka strategji në zhvillim. Të personave të cilët i menaxhojnë, po jo që të ketë qëndrueshmëri dhe afat, në afat të gjatë, si në lidhje me muzejt, ashtu me qëndrat e artit ose me galerit, që të kenë një vazhdimësi, do të thonë mos tin thjesht për një kohë caktuar, po të kenë vazhdimësi dhe të jenë serioz. Adela, ti e njeh skenën e artit ballkanik, artit bashkëkor ballkanik. Si jemi ne shqiptarët, Shqipëria në raport me, ku diun, me Maqedoninë, me Bosnjën, me Serbinë, janë më përpara ata, kanë më shumë lëvizshmëri, kanë më shumë rrjedhje. Po, le të themi që i gjithë rajoni në vitet e fundit ka kaluar shumë problematika, kështu që arti ka qenë gjithmonë një pikë le të themi problematike. Aq më tepër për këto vendet që na rrethojnë, Kosovë, Maqedoni, Malzi, ndërkohë që kemi vende të tjera si Serbia, Kroacia, Slovenia, të cilat gjithmonë kanë pasur një zhvillim më të madh dhe këtë zhvillim e kanë ende edhe sot. Për fat keq nuk se di, po në Shqipëri nuk është edhe aq e lehtë të jesh artist dhe para punës sepse çështje kulture. Janë shumë çështje dhe shumë nga ata që dëshirojnë të merren me art largohen nga Shqipëria, gjë që është edhe e mirë në fakt sepse artisti duhet lëvizet dhe të edukohet edhe diku tjetër, por që është shumë e vështirë të mbijetosh e para sepse nuk janë kushtet dhe nuk ka pothuajse fare mbështetje ose ka fare pak,
dhe e dyta sepse jetojmë në një klim ku gjithçka është e politizuar, le të themi, kështu që dhe arti dhe artistët nuk shumë herë nuk i te kalojnë dot paragjykohen sepse kalojnë direkt në lupën e politikës. Po ndoshta, nuk e di, neve mundohemi si institucioni pamvarur të kemi një lloj pavarësie nga politikat. Por të reflektojmë mbi to, le të themi. Financimi është gjithmonë politikë, kur Ministri i Kulturës ka një qeverisje politike. Arrini dot të qëndroni mbi ujë, le të themi, si institucioni pavarur pa financim shtetëror? Po, neve kemi rreth 5 vjet që ekzistojmë dhe me kalimin e kohës kemi krijuar një portofol projektesh shumë të mirë dhe partner nga jashtë janë të interesuar të bashkunojnë me ne. Projekti erot që duam që sapo u përmbyll me një konferencë në Muzeun Kombëtar dhe ekspozita tani që vijon me hapje nesër, si që thash është pjesë e projektit rajonal dhe neve jemi institucioni i vetëm shqiptar që ka fituar në një nga projektet e bashkimit e Europian, pra në programin Creative Europe. Nga është një program ku aplikojnë rreth 500 projekte dhe përzgjidhen vetëm 40 projekte dhe neve jemi një nga projektet fituese me institucionet rajonale. Ama kjo është një mbështetje që vjen nga Bashkimi Evropian, ndërkohë që mungojnë mbështetjet për institucionet të tilla si Tirana Art Lab që është i vetmi në Shqipëri, mungon për shembull përkraja nga Ministria e Kulturës, le të themi, që është institucioni më i rëndësishëm, të cilit edhe intereson që neve të jemi pjesë, sepse ne paguajmë edhe pjesën tonë në këtë program, por që ndoshta shpresojmë që të bëhet më mirë. Për Nikolinin, si është t'jesh artist në Shqipëri, se artist është fjalë e madhe, po... Sigurisht, është shumë e thjeshtë. Në fakt, ne kemi bërë një shkollë arti, edhe normalisht donë që të vazhdosh që të provosh, por normalisht du të bësh një pun tjetër, dhe pastaj hapësirën që ke dhe mundësi që të krijohen, mundesh të krijosh, por është thjesht, domethënë nuk ka lidhje me përfitimin ose të ardhurat janë minimale. Nuk jeton dot vetëm art. Sigurisht, e thash, domethënë realiteti është ky që normal duhet të punosh diçka tjetër dhe të krijosh mundësinë që të prodhosh ose të ekspozohesh më. Ne ju falenderojmë të dyve. Ishte kënaqësi. Faleminderit edhe ne. Në 19 më thatë, tek Tirana. Do të qëndroj për një muaj. Tek Tirana Art Lab, që është tek Sheshi Wilson pas postës numër 8. Diku aty për Karshi Petronilu Arasit, ë, mes pallateve. Po, nga ana tjetër. Pak a shumë nga krau tjetër.